mirë. S'të vjen plasja. Kur bëjta mbërtheje është gati të mbjerë në dorë. Ta që kam një orë u këputa, dua ta këpusa dhe nuk këputet dhe nuk këputet. Jo, po të kam dhe ty këtu dhe nuk më ndimon fare. Do më ndimon shë apo si e gati? Mbërtheje. Pa të po themu, kur bëjta mbërtheje është gati të mbetet në duar. Atere mbërtheje të të mbetet në duar, këtë do apo jo? Asaj zhuar jeti. Gje më të zhuar nuk kam paru. Gjenë gjerat më të thjeshen, për këti ju të thjeshen t'ingatroj. Mbaj më njerë kërë kam qenë i vogën, më ngritja e mësuse e arithmetikës në drasë, më tha, Petro, gjani mësuse sa, sa bëj një dhe një, edhe unë thira, sa kësha në kokë, trejta! Qa kujton të se nuk e dinja, po ja që, e nga trova, thash. Pa ata që jo të flasim, o të shorojmë, një nga dyja, që to është? Nuk po hutohem, pa pështroj. Qa pështron gazetën, po si, ti se më gjendë që kosh drejtu ka unë të atende. Po kusht të tha që po lexojmë? Pa qa bënda shoriti? Po si po? Ju dhe i bukur ti. Qarë është gruash? Êshtë burë, mo. Burë. Mo sa djerë me të fjallë, marrëvesh apo jo? Së të marrëvesh? Jemi dhe kusherinë, kemi birë ujë edhe uzo me gjyme kemi birë. Kemi një orë që kemi birë tute, po më rratë të qoditurin, po me mua t'i ke shkurtra se unë bata dhe pleshtat me patkoj. Jo, e di. Po mirë që më pjetë singare, mo e di ti të shi? Hajmë gjenë singare. Po pse më që më në të kotë, ku të gjenë singare? Po duesh gjenë, nuk e di, më pjetë singare, ku duesh? Shko, vidh, kërko, jebdojnë aty, nuk e di, më pjetë. Edhe nuk e di, po, kam për shtypjen që vetë pitë singare fsheura, ziti, unë ishë. Pa ha më asë e the, kur të mbërthej, më mbetet në duar, jo po të bije, jo po të kërcej. Se, ti kur më të ditë është bëshi, bëshi pa të dushë, këdro, nere, edhe më lërë qëtë. U falem derit. E loda sa e loda, unë të shim lërë qëtë, ta i këzuar. Do të pish? Mbushe shumë. Jo shumë, se të dhe më sto bakë. Mbushe po të tema ty më se zjatët, më bret, hajte. Ta i këzuar. Këzuar. Do të pina i qëtë. Pa. Ta e që? Që do më desë? Pia në eci i vogënë? Kjo që pjenë punë e më, po si kësha vjetër atë dhije që në ti sportjaku do ishim duke ngrohë në dil të rije. Do gjo se ta thash herë në fundit, morën fund marifetet edhe poshtësi, do hajde, do mos hajde. Qërka? Po në vështëron të këti. E pash, e pash. Unë e pash, po në vështëron të këti. Futi brënda. Sërë mund t'i pëlqenjë. Po futi brënda se bën figur t'keqe. Sërë kam pozicionet bukra, shikoj të sirsh. Futi brënda se bën figur t'keqe. Nuk do në marrë njeri në punë në rase bën figur t'keqe. E do më detyrosh pastaj që të t'le në mes rrugës. Të vdese si qenë aty. E punë madhe, ja do vdese ashtu. Do më nuk do m'jipin asën karoc, pa prif, pa oq. Do më edhe në koshin e plerave. Futi a fundi do ishe thënë të vdese si qenë. Po më parë do kemi jetuar si qenë. Dhe ti si jetojnë qende sot shumë apo e? Si jetojnë. Banë më të shkam si edhe pare cakosh? Qfar më sëllë? A mos mirë njërë, a plerë, a mos mirë njërë. Si shte kam si edhe, kam si edhe ato konserva, ti kishin nga kajtë sopat e mishin. Edhe ato panine të zljani pare si panine, si shte kam si edhe. I mbaj mëndë, edhe më përqyën shumë, të kam thënë edhe falenderë. E në regull, dhe u thashtë ka përse, po e ti qa ishin, ishin ushim për qenë të ato. E pa mundur. Ta the mundi, e di kush mi dha? Mi dha një zonë, një vejush. Që varu në parmas të pëngjeres aty dhe i kishtë e kështu e fillon të murë. Petro, unë i qëmë, Petro, dhe tu në këto si ku shumë të robat, hajde, më thamu, edhe bajta që ndrove një 2-3 orë, më thamë e që u lodhe, thamë meri, thamë, në faktë është ushqim për qenta, po do të përqeve ty. E pa mundur. Po, shumë e mundur, jam e ndihjo mua, të shumë rëdro, do të jetër si qenë, apo kështu si e ka të ndisur më kej se qenë? Të thash, është e pa mundur. Që e këta gjë? Por, tha, si e kam pavlo, tha, ti jarë në një uzo, tha. Unë pëthem, po vështëron të, nuk po fliste. Shikoj një më marifet, që pje, si kurse ka uzo. Êshtë whisky. Ja. Ka tërkos që pi whisky. Po, pëse s'ma theti, mu, pëse e hutojsh? Po, unë nuk po hutojnë. Po, nga e more përshë që është whisky. E di se e kam pirë njerë, pasaj e kam pare dhe në për vitrinat e dyqaneve. Si pëqen uzo, zotristi. Po, talë është ti? Jo, me ka drejse, djek, jo, përvëllon. Edhe ajo djek, po është whisky. Nuk e di mua whisky së më përqen. I sigurt uzua. Redi që më duke si fityre parë mojë. Petro, mos fillo prapë në e parë, të lutëm. Sinqerisht e kam parë, ja shumë e gazetë para turinve e kam parë. Petro, të lutëm se kam një plan, të lutëm se do në prishës gjithka si që bërë me atë trashaluqin. Po, trashaluqin, po dhe ti e pranove pasaj që kishe turin si qenë si pëndok. E duhet e thoje ti që i ke turin si qenë, se tashi do ishim si se muar në punë, do ishim qecuar.
Kush do të merr punën? Ja, ishte maskara, ishte mafios. Ti e pesa Ingrid ose Ari, pesi, pesi punë lavë me fal Petro, me fal, me fal. Po ti me të gjithë kështu e bën. Se kemi një muaj që kemi dalë nga burgu edhe po bredhim për një ditë. Do thashë në fundit, morëm fund marifetet dhe poshtë si do, hajde do mos hajde. Po çka? Më shëndu të punë. Se jam modest, se jam i shtruar, se jam i kacëm, të hyjë përsëri në shëqëri. Ku do ishë në shëqëri? Ik, hajt, hajt, nisur, ik, nisur, ke shokë do ishë në shëqëri ti. Kushtë mua nuk e dim përqenë kështu në ajer të pasër përqenë? Mua më përqenë, është bukur, se ka emër, se ka shtëpi, se nuk mund e më të flenë për vagona, se jam i smurë, e ndoj një mëgjes, do mëgjes të për daullë e do mëgjes. Po ne madhe nuk dhijem gjithë, da ule këdhijem, po nuk pa ty mera ajer, mera që mërë, po, këndoj që më konkrete ti, e? Po, kam, ja, do t'i flasë për punë. Që ka punën, mos më zërë në gojë, mërë, veshë, se të ma shpirë, punë, punë madhe ti. E një jetë po që punon, shë si e këta misur ti, po. Po mirë mërë, në regullë, ti po duesh mos punoj, ja, do që ndrosh në shpi, do lash, do gatuash, do bësh punë të shpi. Se në i bebet vogër do ma bësh, Pastaj do të bëj një kopësht, me të gjitha lule. Do ketë jarë kapan? Do ketë. Po lule bore do ketë? Do beton do ketë. Një qenë do ma qesh? Po. Gjitit, gjitit, mbushe, gjitë falem derit. Do të shpjek e berberit, do të qetë shumë. Kare do të qetë, do të kreme bianësh, do t'ja ngre flokët për pjellë, t'ja bëj me gjekë, do dali, pasaj më zëndo i dashnore, do të roboj të gjitha vushtra, të yllë do të bëj. Hyllë në Hollywoodi, e? Do t'i mësoj dhe ca akrobacira, më pasaj... Më falj, akrobacit ku i mësoj? E kam suar, më s'kam qëndruar kod në burkë. Më banë më ndë të zdapin e gjatina e solën që kishë vrarë një dy... Vrasës, vrasës, po... Si shpirë t'ishtë. Jo. Po, për nërë, kod. Kishë pasur dikur 10 qekë, shumë e të gjithë kishë pësuar të losë, ishtë... Basketbol. Që që mësoj ca marifete, prendaj dhe mund sa punoj qeni ju, ne dy që keti, ngrojmë i në dijes në këtë. Vërte dhe që më të lutëm, mos fillo prapë nga prapë, qitë të lutëm. I që mësë mështë në që. Mirë. Mërte e gjaketën të ashtë që po i qitë. Se ta mërte i ti ma këpu të kopsën. E mirë, në regullë, je përshypje në izotria, shi i këto, shi i këto. Edhe jimi i ëmër, të lutëm, me i ëmër, I mirë? Ja, shumë mirë jetë ashtë. Se nuk do në marrë njeri në punë në rase nuk për mpipë. A, punë e madhe do të marrë i dyjo mua. Po, do të duan dy, ma. Nuk punoj, unë vetëm ome të talje të punoj një të vëndë. Po, tërë si do t'ja bëjnë në të dy? Nuk e ti, unë të thashë, qeni tjetër kujtë nuk bëjnë. Pa, më dhe, mor, pak më për para që qeni jeton për mleku. Ishë mëri, të thashë, po janë tërë qenë ata. E di ku e vën kokën gjithë ditën ata? Më ku? Ja mu këtu. Në kokë shtezat. E ke vërë një? Jo. Ai, dio, si është aty butë të ngrotë. Se përçmash, të lutë, Petro. Cigare? E? Urdhra? E, pini duanin? Po, si... Unë fakt e pinë ndyre, ndyre pinë. Dhe fakt e kemi lënë për patro... Kote fundi, do të thotë. A, dëshëroni apo jo? Faleminderit. Faleminderit. Të më të thashë, thashë të? Në fakt më thoshte, unë kisha frikë nga kanceri, po Petro thoshte... A më pjesë, nuk të gjenë me njëte. Po të doni me rëni për të shumë. Jo, pritë një minuta shumë që marke, shumë që nga marke mirë, po e marke. Petro, faleminderit. Për qëfar thamë aty? Nuk e ti smajme. Qëfar thamë të tavolina? Smajme. Qëfar thamë të tavolina? A po, më falë, duke më gjekë shumë si i egru. Pare. Ah, që të thoshe? Vetëm të më akuzosh ti. A, ndo një që që në shkon. Jo. Ju jeni miq, apo? Udra, miq. Miq, mo jemi dhe shumë të afër, se shumë, që ta marrë shveshti, unë këtë Pavlon e kam, edhe kushëri e kam edhe një qik nipqe, ndërsa Pavlo o mua më ka, edhe kushëri me ka edhe një qik gjaqkë. Gjitha bashkë. Një që shumë meri shumë. Dhe kam thënë të mëzi nga trosh të tjerët me apërsi tona, pas më të gjonë. Se nga do ta marrë investirët, pasaj pse rrim ka shumë bashkë. Më duhet të di gjithë shka për ju. E dakor, faleminderit, po e di se shumë beti ne e kemi çikë të ngatruar njohje. Po shoh, të lutem. T'ja them unë zotërisë. Thuaj po mos u ngatroa, filloi kështu qe, si çe ke zakon. Ja, ha, haç. Fillo. Petro, u lind nga nëna dhe nga babai i tij. Ashtu nga të dy. Ndërsa unë në fakt unë gjithashtu, por babai Petros u martua dy herë. Gruaja e tij e parë ishte Nica. Nga kjo Nica lindi një djalë që quhej Andrea. Më pas babai i tij u martua me Kaliopi. Në fakt, Kaliopi ishte halla ime, do më thënë motra e babaj ti. Tamam, njëra pem u bë, shiko të shiko. Një minut, mua babaj më vdiq sa lindi. Do më thënë, sa linda unë më vdiq babaj. Edhe më qëlloj që nëna ime të më braktiste të gjyshe i me plak edhe të shkon dhe pak sa në Amerikë. Një minut, jo, Amerikën do më lesh mua. Të lutë, me, Amerikën do më lesh mua, shiko. Dhe sa vajti në Amerikë, po më dimojnë, shiko. Takoj atë vlajnë tim, atë nga babaj. Andrea, atë të Nicës. Edhe, shiko, u martua me të fëtë e fëtë e që në stacion të autobuzit, të që e ishë interesantë, kjo Andrea
Vinden që kështu si shkurtër, vinden shumë. Po ta pjesë që ishë mira i të trupit. Do me thënë, nëna, ju më martua me vlajnë e këtë. Do me thënë, dhe nësa, babaj Pavlos është vlaj, duam s'duam, apo ja, ta që duam s'duam, matematikisht, edhe kjo këtu, del që është, një pëshja i. E kuptove, në gjëtje, po ta një sprap nga e para. Paka shumë. A shumë, këtu. Edhe mua nuk e di paka shumë, më duke shumë i pjekur, serios. Ja, që atërë u poqa me Petro në qatë, ditë nuk jemi ndarë. Bythe brek, bythe brek me. Petro, pak, më respekt, të lutëm. Kështu, kështu, zotri, edhe në punë në fakt. Kështë, zuri, punë në gojë? Ha, tha gjë për punë kërë? Jo, tham, t'ja themi të tëra zotris. Kështu, zotri, jemi të palozëm. Njërë punë e linim, tjetërën e filonim. Pastaj, pastaj. E pastaj na futëm brenda dhe... Në manastir. Për vitet të tëra, ma dje Petro nuk donë të që të dilte. Jo, se njëri shumë zesha të dilnje, po këmë të shema, dil, dil, dil. Unë të shë ajo, më lërë, se është ngrotë. Jo, më nëzori, më nëzori. E kise të nevojshme, më thoshtë e dua ajer. E kjo ajeri do më marrë shpirtin mua, po... E di që... Kujtove di shka ti. Qëfar? Bën shaka. Jo, shaka, shaka, po e di që më kujtove ti. Zotri, ne jemi të interesuar për punë, ti jetë shdijet. Jemi të palodër, ti jetë shdijet. A të kujtoj të ajë spurdhjaku që i vodhëm dhjeqën? Po, edhe? Të kujtoj që nga të sepi doli njeri që bëndë si u lezon të gazetë? E pa mundur? Ore serozisht për të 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 Ju i ngjani një miku ton që punon për policin që është edhe ai si ju polic. Jo, gaboni. Shikon, se ka vdekur ai miku joni policis. Ja, po, kur si polic shpatre, pëse në folin e apo kash? Më përqyët. Nga ana tjetër më duheni edhe për punë. A për punë ja ku ke këtë? Vërtet? Po. Për punë, çfarë punë është? E lehtë. Jo, ti jetë shtihet, po ne do paguhemi apo jo? Sigurisht që do paguhemi. Po kur do filloj? Ke filluar, nuk e shikam. Sonte. Po çfarë punë është? Do të jetoni në një shtëpi të pasur, do të keni të gjitha të mirë. E dëgjon? Jo se kam gojën e zënë, nuk po diet. Çfarë punë është zotri? Do t'i bëni shoqëri gruas sime. Do të them, nuk di tash shikoj. Tutor, tutor? Dado. Mrekulli, mrekulli, di pralla shumë të bukura. Dëshmitar Petron, di pralla të mrekullueshme. Shiko pralla të më vonë. Do shka pytja nuk është shumë direkt. Të re e ke gruën, E re dhe shumë e bukura. A, shumë e bukura, po pranoj, pranoj. Sinqerisht bëhem Dado në vend. Shiko se unë kam një eksperiencë shumë vjeçare në çështjen e Dadove. A do më thonë pranon tash ti Petra? Pranon tash ti? Pranoj, po e re, bukur, mundi thuaj ti on filla raste, mundi kështu. Bëhem Dado në moment bëhem, ha. Okej. Kështu zotri, ne kërkonim punë të ndershme edhe ndershmërinë. Po tash duhet më një herë. E drejtë. Tash më fal. Mos je gjë. Kush jam unë? Jo, jo. Emri juaj, zotri? Stavri. Stavri, emër shumë i bukur, Petro. Dere, fine ka, po. Zoti Stavri, mos je me punë gjëti? Mjek. Jo, është mjek. është mjek, është mjek, është mjek. Ja, shikoj, është mjek. Andre Petro, se Petro gjithmonë ka ndëruar që të bëhet njeri mas, njeri ndëruar. Qartë, qartë. Tashi, doktor Stavri, i dhu një sy këtyre, se unë... Në fakt jam koleksionist, ku më të përqej. Bukura janë. Shumë të bukura janë, sinqeri shumë të bukura janë. Shiko, mua vetëm një bjonde më mungon këtu dhe plotsohet kolori bëhet tamam. Dëri këtë tani, më varë. Sakt, tani më duhet t'ju qoj në shtëpinë. Po nuk më thatë mua, kishit bjonde apo s'kishit bjonde? Atere, nisemi. Nisemi. Nga e kemi andi? Jo, këte. A, këte. Do flemë? Jo, në dhomën të uaj. Mirë shtu. Do të flini në krevatet të uaj. Falënderit, po... E disi shpuna jemi djegur disa herë nga krevatet. Më fani, zotri, qëpar krevatës janë? Të rinjë, me dy shek me pukle. E të gjonë qaqa? Me të gjoj, po disi shpuna se... Unë nuk e di, si jam suar shumë. Me krevatet edhe, kam halë, nuk e di qa mund të ndodhë, këndi shumë. Po pëse, shfar mund të ndodhë? Natë është edhe, se kemi mendjen edhe nga trojemi, pëse, ja mësojmë,
Si, do bëjmë vonën. Po ja, do të zërgjumi për 7 parqeve. Po mirë, dakord, po nëse duan të ikim, si bën? Po kanë që të ikim. Po thua ti, e them edhe unë, kështu nga kënaqësia, kryesori është çfarë thotë zoti Sabri. Një minutë. Ju zotri çfarë thoni? Nga ju varet. Jo, ne do të qëndrojmë, do me thënë... Shiko, mos më keq kuptoni, këtu është mrekulli, mrekulli është... A, ju pëlqen shtëpia? Po, palati vërtet, apo jo, Petro? Është gjika, shumë i madhë si palati. A që se kësha me ndjen unë? Pa? Guzhin ka këtu. Sigurisht që ka. Ka. Ja, këte. Dhe pranë guzhinës, po, është banjo. Dhoma juaj ju është andej. Në brëndësi. A, po, balë, shumë. Shumë. Uj! U tremë, ba, thash sera. U fundose e komplet. Më fani, mundem, zotri? Ullu, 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 sa. O, sa putë, shumë e pe, që nuk do jetë vije. Jo, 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 se nuk do jetë vije, mos i nga të rogjerat, po... Ti e di, mua më përqenë gjerat kur janë këshu të sakta, këndi, po ti e gjithdoj që të tëronë hajët, ti e kënë kalerisë, këndi. E ti, zëmi Sabri, më kënë kalerisë e kënë nuk më kanë zënë shumë në njërë, dhe këj të fëlliqë rrugës. Për shumë të ecësh me këta, këshu le të kalon njërë sa duash, këndi, po pa në imë 5 në një 10 që unë e gjoja. Gjoja, këshu si me marifet, tak e mere, pun të në qepët e s'ka tur pare. Më fani, zotri, ata qëpar janë? Kush? Thash zotri. E mi më falj. Vajzë djarë? Jo, dy djemë, a? Djemë moshë. Jo, orë. E më janë shtuar shumë kote fundit ta djemë e djemë, për një shumë. Petro, po së të vjen turp, morë? Se të në vjen turp, thash në një gjë? Jo, jo, jo. A ma shikon vetëm të akuzoshti. Rjetu. Se e lamë për gjysëm në një. Guzhina, thatë, është këteje. Po. Ushqimi është mirë. Që të doni? Gatuan veti. Nëse doni gatua ju, një ka marrë dorë. Ullu ati ti. Këto shishet kanë gjë për pira, po janë bosh? Nga të gjithë. A ka dhe për pira, sa mire, qikon ka dhe për pira. Buka po s'para përdorë një buk ju? Ka dhe buk. Ka marrë dhe buk që më theshe nuk kanë buk, ta nuk kanë buk. Jo se, po mos këtë buk duke si kur s'ke në granë fare. Po lere të qetë zotrinë, lere. Falë. Saktë, tani me duhet të shkoj, kam disa punë. Juve që ndroni, ani, pini, qikoni, në dolape keni roba të reja. Po? Ndrojni këto që keni veshur dhe pasaj do të shihemi. Pa tjetër, pa tjetër, do të ruajmë shtëpinë si tjetë jona. Më fani, po ikni që ta shihme? Po, shumë mirë do bëni. Po ajo, ose kam ose një minutë? Një minutë, lutë. E mira e të mirave, është që unë më mirë mos punoj fare. Se që ka kam një huqë shumë të keqë, unë kur filloj zdi të pushoj, e disi jam si eskavator, jam si zezak punoj. Pra ku e shtë e? Kush? A thej që do t'i bënim shoqëri, e kësha fjanë për gruan, ku e ke? A, këtu është. Por, para se gjithesh, pa? Shikoni këtë fotografi. Petra? Petra? Bosa, cikë. Petra? Bosa. Bo, shumë, shumë e bukur. Shumë e bukur. Kjo është ma gjepse. Dhe, shiko, duket shumë e lumtur. Baje. Sikur thej që i bënë koleksionit. Po bej, falemderit, po e sikur të ma dhe. Po kur të dha, që e bëhet? Tere, po shkovi, ja? Pa tjetër. Ju regulani vetë. Mos ki problem fare. Miru papshim. Miru papshim. Miru papshim. Miru papshim. Edhe, një sekundë, se mos arroju. Qelës, ke qelës. Sigurisht i kam, ja. Shumë mirë. Mund t'a kyqës derën, po e kësha fjallën nga jashtë nga kyqës. E kisha ndërmën të bëjë. Me një mandje jemi bashkë. Të lullë të provojë. Provojë se duhet atë një zhurë më së të qërë. Miru pashim. Miru pashim dhe hajde nga njërë. O zotë! O zotë! O zotë! O zotë! O zotë! O zotë! O nëna ime! O nëna ime! Ku je? Ku je o nëna ime? Ta shosh Petro tëtë! Petro! O burdo! Whisky! Meregjësishe, meregjësishe! Nga dal, nga dal, nga dal! Do t'i provojmë të gjitha! Si t'gjitha, pse ka dhe terapia t'u mire? Vete! Jo, silë! Silë, se t'i gjitha, se t'i gjitha! Jo, silë! Orkestralja, orkestralja!
O, zosi që nga pura kamomil, që nga pura kamomil a i këthuar. Gëzuar. Lartë më lartë. Panim njeri. Edhe suksese në punë. Rafshë. Edhe punojnë qikë, mirë. Edhe për mua. Cëvali kështë. Cëvali, Petro, cëvali. O, zosi të vdes. Petra, e ti që më kujtojtë, apo jo? Cëvali. Më kujtojtë kërë ishë të vejgjër, më kujtojtë qërosi dhe tamakosi. Sa frikë ishë natërë. Kam frikë amatësë të ishë, më duhe një prallë me qërosi dhe tamakosi. Filon jam me qërosin, pas e të ishë jo duhe tamakosin, njërë qëmërosin. Dirë sa lodhë isha këpud isha, po e ti qëke? Vajzdo pinë qikë, nisa të qikoj të dhomën të gjumë. Tum, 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 nëna, gjumë për Petro, kusheka. O zot, që mrekullie! Qfar? Që mrekullie është këtu! Qfar ka? O, qërdo me male! A, Petro! O, qërdo me male! Vishë këta, vishë! Për mua? E, unë mirja më, ne? Bo! O, sa bukur, sa bukur! Mu letësuhën koska, të? Sa bukur, sa bukur! Mu duk vetja sikurisha me kra! Edhe sikurie akoma, edhe sikurie akoma! Ja me jo, këtu jetoj mirë, në shumë mirë, si mbretër, si sultan, edhe gra do kemi, me shumicë do kemi, e? Vetëm kujdes, se mos bën ndonjë budallëk. Po s'kemi mosh për budallëk tash, po jemi rritur në rasi. Petro, çfarë do thoshe për pak whisky? Nuk them gjë fare, ç'të duash bëj. Jo, njerëzit e mirë pinë vetëm whisky. Ashtu se di një. Bëj dopja. Jo. Da. Jezi që. A ba, shama, shama, shama. Ullo është pjetë. Ullo, e që diqme, e? E që udishë me këta të pasurit kanë për të ngërën dhe për të pirë sa të përcasin e prapë që si të tharë në tymë jam. E ke parë të stavrin si eshë? Që si ciron ke ty mosurë, si e tatë parë. Po ku din ti jetojnë këta morë? A të du ishë mirë. Ku din? Më bërë në të kërtesha që do bëjmë i mathë. Po i mathë fare nga ta të mdhenjë shumë e pozitë. Edhe nuk e di, po këshu o shtrirë si jam rahatë, më duket u ambientova. Sikur kam jetuar të rjetë në për salone. Edhe ta imaginosh, që asë në ndër nuk e kemi parë. E, në ndërët e tua, se në ndërët e mi e kam parë, vetën unë edhe mbretë, edhe presidentë. Kurse ti jo, ti vetëm flinjë, edhe unë të shaqa, po bëm po fle. Po mirë fle që fle. Shikon do njërë dhe në një ndërët, të shaqa, unë ti jo kam frikë. Kisha frikë, kisha frikë, kisha frikë. Sa erë që në gjitë është alartë, më merësh frima, më merësh. Po mërë, po. Po Ja, ja. Po unë si duke mirë? Shumë mirë, shumë mirë. Mirë, hajte gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, lartë më lartë, lartë më lartë. Ja më mirë, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Vetëm diçka duhet të patrë kujdes. Të gjitha dritaret këtu janë të mbyllura, more vesh? E gjithë shpia është në dispozicion, vetëm më bëri për shtypje. Ajo dhoma aty, më gjitur me tonën, ajo është e kyqur. A, po duhet jetë dhomë e gjumit. Jo, po është me drynë, me drynë. E kam dëgjuar, dhomat e gjumit i mbyllin, janë të fsheta. A, duhet jetë dhomenu, se sa jo? Mërë, së mora veshë ndojnë qenë kanë këta? Ja. Ska në? E mira ishe të kishtë, se përshëmë, masi të vinim zonjë në gjumëne, dinim shtitje me qenë. O, kanë kopës të madhë për jashta. Do të bëj paraj të përtej, pa bëj. Fri do të ullur të unë pipa fare. Jo, pse? Unë jam shumë mirë. Ah, që më kujtohet. Qarë? Kote vjetra. Kur shtriesha në bare se qaja kokën fare për asë një gjë. Kote vjetra në kishin arruar. Në fakt të themi këtu e të lëmëtu. Edhe ne ishim në qik fajtor. As një fajs kishim, mora vesh. Mos ta dëgjojmë këtë fjallë, as një fajt. Varet si ta marrësh. Se unë ati a thash. O gjagjit ju ka ci thash. Unë nuk kam faj fare. Unë kërkoj pun, jo burg. Në shkatruan jetën. Por jo ëndrat. E banë mënd për që ëndrat të bëja fjallë gjdo dit. A hodhë në mes të rrugës. Por mbjetuam. Gjetëm njëri tjetërin edhe mbjetuam. Po përpikëm të gjenë një fotografi këtu, po... Ka të zgjeska. Iqë vetëm sa statuja ka, se që mund të shpijesh kjo pa një fotografi. Ti qëtu ati? Base nuk i përqenë. Së më kuptove, jo.
Zot sa e bukur është kjo zonjë. U që gjokës të vogël që ka. E që do më dalë punë me këtë gjokësin e kësaj. Ore, se më kujtua puna mua. Hajde këtë njështë. Ti me qëfar do me vështë? Në që kuptim? Në që kuptim, ja, në të kuptim e që... Më qëfar do punosh, sepse duhet të specializohesh për diçka, se përsa përkrasemi dhe nuk bëjmë asë njerë në asjetin, he? Që më ndoj një prallë, diti? Di, si zdi, di dragoj dhe dhel prallë, arju dhe ujku... Jo me kuqedra, po jo me kafshtegra, se e trem zonjen, dhe një alionushko, se në një kësull kuqe, di? Di, kur të them di pralla, shumë të bukura. Shumë bukura, tërë edhe lem shune, dhe unë do kem djepin, dërsa ti prallat, ose kësull kuqe, që ose e kërkom prak futi alionushko. Dhe një diqka kisha unë, sa tjetë zhjuar zonja dhe me... Zhjuar dhe jene. Po, sigurisht, përse na mori a i dhe... Jo, kam i problem tjetër unë, se mi unë shumë do të tundet. Aha. Të në përja. Mi përja do të tundet gjithë natën. Shibeja se... E jo, s'ka mundësi. S'ka mundësi. Do të zërë gjumi. Mimi, mos u shqeso. Lere se është sektori imaj, sektori. Vetëm kujdes, të sillesh mirë, të flasësh mirë, se ky është rasti vetëm që kemi për të hyrë në shoqëri. Si ka ardhur koha, e? Merë tjetëri dy burra goxhatë gjatë, ty edhe mua, dhe thot hajde, thot mi bëni shoqëri gruas. E po të specializohesh me gruan e tjetrit, vetëm ta shika ardhur. Ekziston edhe papunësia. Se papunësia ka qenë që motin, bënë mënd të apo jo, sa herë kemi trokitur për dyrët e botës, për një cop buk, për një peslek, që dhe atë në e kam përplasur, në surrat në e kam përplasur. Por nuk thonë kotë jo, kur vjen e mire, o zot, hapi derë. Ashtu është. Ore, sa është ora? Sa kam i dem fare? Edhe desha ta pyes një stavrin sa është ora, po... Nuk ka këtu asgjë as oras, në i gazetas, në i revis, nuk ka për fare. Qido? Qido? Shto me një ditën, të lezojnë që. Ti mirë, e kërë? Mirë, mirë, shumë mirë. Po shtri, u futi dhe një gjumë. Unë mirë jam. Mirë, ha, mirë. Jo, edhe ti kështu, sa më shumë të shohë, a, një, a, a, shtyrë. Duhet të lehajemi. Të larën ose zë në gojë. More vesh, se mos të shpëton në goja dhe jetuam si të sabrit. Nuk lehajemi. Gjushja ime nga që nuk lehaj, e disa jetoja, po. 101 vjetë, fiksë. Jo. Po, nuk lehajshim. Nuk lehajshim si fshatë. Nuk lehajemi se në fajnë lëngjet. Nëse nuk arën si lehajsh, a nuk lehajsh, arën si ka o zotë. O, Zot, vetëm t'i përqej kësa i zonjë, sonda. Urdëro? Më banë mënda të trafikantin që më futu në Birucën. Më mësoj ca marifete për grata, i mësoj ca kapje mu. Që do t'a le këtë zonjë në një pozicion këshu me sy hapur do t'a le. Ndërsa stavrit vetëm koke gravatës t'i mbetet. Petro, je mirë më, je mirë? Po, do t'i ble dhe një kohë për shaj, edhe një qenë do t'ja marë, edhe o Zot sa bukur, o Zot sa bukur. Petro, tipin tim ka vetëm të kreurën do t'i ndryshoj pak. E shësaj bukre? Sa njët me një dashnore që kam patur? Pasi ka qenë yll, e mrekullushe. As që tua ta ti fare! Dhe disi argjonte parat me grushta i argjonte, kishe milion, e? Vetëm uzuam për shkak të martesës, përse ajo desh të martojme mua, i thash, jo, nuk martojme. Ajo të martojme, unë jo, ajo të martojme, unë jo, dhe i thash, e disi shmua bide dhesh? E mban më në shpine mamit, po e mbaj, ha? E po, drejt e ke mami, shko, edhe i thash duart. Mos i mendo këto gjërat ashti. Edhe duhet zësht mëndë. Mo për mëndë kam unë edhe të shesë dhe tjerë. Po sot isha mirë në klubë, isha në forë, të nderova. E pesim beti sabë, i shumë e sy apur, u i namuruam pas me, e tha pasaj. Hajde mere dhe njip që në tha me vete. Na përqehu të dyve, e një me kaqë? Po mërë po. Ha, qëpar ke? Si të ti, na përqehu të dyve. Po? Kure, pse në mori të dyve? Kur dhëra? Jo. Shpati, pëse në mori të dyve, kur punën e ti mund të bëndë vetëm njerë i në ne? Nuk e di. E, azjeziti, azjeziti! Po fundja që më intereson, a i naftoj në erdhëm. Po mirë dhe në erdhëm, po nesër përshëmë ati duhet vetëm njerë i nga neve. Cili do qëndroj unë apo ti? Do qëndroj vetëm njerë. E dakord, njerë i po cili, unë apo ti tash. A jo, këta e vendos a i, sa kusës me i miri. E po i me vinë që të më lëviz mua, more vesh unë nuk tundem që këtej. Ti që përbukun! Tha që kiste punë! Qfar punë e kishe? Për është mjek tjetëri! Sa, ju jas mjek as i përmjerë, ti se që për një doktor se që të ishe kundi. Pa. Pa. Urdro.
sigur că el nu-i va armiez. Ha? N-a fost tu brandă? N-a copanit simir? E mare vești? Te gita dritare, i-a întâmbiulură. Dera și îmbiulură, Andrei. Po, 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 në fund fundit, shtëpia ti është bën shtëdoj. Edhe edhe mos arrose ti dhe mbyllë derën me çeksë. Edhe ai kishte vetë ndërmend në mbyllën. E pra, po pse e tha ai atë? Nuk e di, ndoshta nga frikë. Kishte frikë? Po nga se kishte frikë? Kishte frikë se mos ja mbathnim, ja kaq. Po ai vetë tha, e jani me mua se do më duheni. Po pra, do t'i duhemi. Do t'i duhemi. Do t'i duhemi, t'i bëjmë shëgjëri gruas. E thak shumë apo jo? Po falë, ku është gruaj ti? He? Ku është? Po po që bënë kështë umor, po ndosha punon, mor. E, edhe a i ka bajtur ta marrë me makinë. E pesa larë që ishte. He? Ta thua? Po të ta themun, burat e mirë kështu bëjnë. Duke ta i e dosi i qmëndur. Qa, qa, qa. Digjo mua, ka bajtur ta marrë me makinë. Mire, mora pëshe, mora pëshe. Po mi falë, hajtë kështë. Për deri se është ka që i pasur, që nevoj ka t'i punoj e shoqë ati? Po ta shti plesta në kash do të gjesh. Ja, duket mërzita duke ndenjur. E ke të gjuar atë shprejn, u mërzita duke mos punuar. Mi, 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 nërek, nërek. Pa jo se. Po mi, deri sa punon, hajtë kujet, shiko drejtë të syngu, për deri sa punon grua e ti. Neve, pëse në mori? Ama, mbeta me goj apru, pëse në mori po të te? E miri, ata shti mbeta pa fjasë. O, pëllet je prej gjeniu. Pëse në mori? O, vritë mande po të te, pëse në mori? Urdhëro. Po sigur të ketë shkuar në polici. Pse? Po ja shumë thot që hymë në shpinë e tjithë. Gjoja deshim të avithnim. Me sigurit do të kenë futur të tjerët. Kush mund të ketë futur? Po me të pyet kush kush? Ata që nga kështë zili! Ata që nga mbrënda! Marë mënë si më tha i turi qeni, do shikojemi tha. Do shikojemi prapë, Petro! Edhe tha me zëtë lartë, sa i të gjuhën të gjithë të burgosurit. Më mori në qafë, mori vesh, më mori në qafë, dhe zhëndinje jashtë, urdo! Petro, Petro, do të vdes! Se për vitet të tëra nuk bëjmë gjë tjetër veç se dalim edhe hymë në burg, do të vdes, po them! Mirë, si e kuptove. Dhe e di kush mund ta ketë bërë këtë? Kush? Kam frikë se mos e ka bërë ai turiqeni, që i thash. Ne të paktën dalim herë pas here. Kurse ti je i burgosur për gjithë jetën. Mori vesh, mori në qafë. Më duke se na kanë ngritur kurt, pa mua. Da kanë ngritur kurth. Si? Po edhe neve ju a tregojnë që arë! Të treguari po mbyllë aty po të. Se ti unë gopë ti qëtë! Qëtë, se të marrë shpirtin! Qëtë! Mirë dita. Mirë dita. Që patët? Jo, azi. Azi. Më falë, vetëm jeni s'ka njeri tjetër? Sigurisht, vetëm. Ku janë të tjerët? Ska të tjerë. Po ska të tjerë. Jo, po Pablo e mendon nëse mos sjeni në një shok, shumë kopës. Nuk kam shok. Ose më mirë nuk isha para se t'ju njëja juve. Ha, kuptove gjëti? Atë, do me thënë miqë, do me thënë miqë. Miqë, na farni, ne pim pak whisky, nuk ose bëm në një gjëbës, vej. Jo, pini qëfar të doni. Faleminderit. Vetëm mos të deni, ha? Jo, nuk deni, jemi me raklinjë. Petro. Që të thoshtë? Kështë të thosha djallë për sëmbari, zoti Sabri, djallë që spilët është. Sinjerisht, nuk e di, një sjellë shumë mirë me neve, të tjerë të vetëm nga kam përpjasur derë në surat. Edhe shikon, nuk e o them për kompliment, apo jo? Ju betohem, zotri, thot të vërtetën. Ato roba do t'i hishni. Se? Do të merni ato që janë në cep do të lapit. Janë tuaj, fix numri uaj. Kostum ka? Ka dhe kostum, do të lani dhe do të ruani. Unë u lava në mëngjesë, më falë, unë mund të ruajmë dy, jo, po... Nesër, pa tjetër. Sonte! Tani, do të lajni mirë, të dilni të pasër dhe mos njëhen një fare. Dakord? Kështë komplet do lajni? Po, s'do mund, se do shtrijemi në qarqaf të bardë borë, Petro. Unë po përpishim, së. Bravo, bravo, Petro. Jo, për gjep, për zonjen laj. Për zonjen? Qëfar për zonjen? O, zotë, sa e bukur, shumë të bukur, shumë të bukur, sinqerisht. Nga e diti që është e bukur? Po, s'kishë në shpani me Pavlon dhe e pam një copë e. E pat? Po. S'ka mundësi, s'mu të shikoni akoma. Më falë, po ju në e të reguat. Unë, jo Gaboni. Falë.
kjo kush është? Si të qofë, nuk është ajo. Së po ju kuptoj, për kur në e dhatë, mbani mëndë, si në thatë? Sigurisht që e mbani mëndë. Ju thash për momentin, shikoni këtë fotografi, pas gjithë tjetër. Do cigare? Jo se e kam farmago. Whisky? Zdua zdo. Këdi, Pavlov, më duke se s'po eci mirë punët. Në plasi këtu brënda në këtë shkretirë. Në detyron të lajme nga mëngjezit dhe ndarkë dhe në papik turpi, thot pasaj që gruaja më ka vdekur, thot. E se të këtë bërë shaka? Me tërmën dhe morë ti? Shaka e tu. Këtu qelbet, të gjithë. Mërëvesh të qelbet. Po më haku i trupi, se kur më ka rënë zgjebi. Mua më kaloj. Më ndoshe unë e kam lëkurën më të butë. E po mos u kruaj ti? Po më harë mos u kruaj, thot më hatë, si t'ja bëj? Po. Majmë në implevit me këtë të larën nga mëgjezë dhe rinë darë që të që ditët i matë e i vogërë. Në agropos të gjallë aty, kopështër. E di gjopë. E di gjopë. Thashë. Këtu vetëm kukuvajka dhe lakuri qinatë. Dajtë të zërgjumi në këtë natë, të të mërshë. Mos një nga mëndja mu. Kur të bijem të flemë, bëllin qik dritarët. Po për deri sa janë të vullosur, a? Se kisha më. Lakosi dhe kjo natë e ze, sterë. Pablo. Urdhëra. Të lutë. Të lutë. Ikë, ikë. Ili që më ndërë, Petro, po ku të vemi, Petro, ku të vemi? Gjo, Petro. Ikë, ikë im dalim jashtë. Mërë më të shmëtheshe. Dalim se po meret shpirti, po meret fryma këtu, të lutëra. E mërë më të të turqeni kur të eshe, ri brënda se brënda shmë mirë se jashtë. Të lutë, të lutëm se mërën qavë, të eshe ajë, mërën qavë, Petro. Që bëmë kështu, morë, për ne këtu jemi në mes të natyres, ku të gjesh ajrë më të pastër? Qitha të mua këtu më vjen vetëm e herë të mjani, morë vesh apo jo? Edhe mos haro, se do hanë, do pimë sa duam, do flenë mi pupla, pa më duaj, kur ke beshë në roba më të bukura? Nuk më qenë. Por shtu a morë, po duke si zotri, si ato? Qarë më të zotri, zotri më thotë. Po thaj, përse i duat të roba, qarë, për surati të ndi duat? Kishë se do shkonim dojnë kabare, kishim dojnë dashnare, pop. Do t'i grisë, mërë. Shhh, shhh, shhh. Mas për ti, se të dëgjom. Punë e madhë. Po, zbëm kështu, mërë, zbëm kështu. Vetëm një ditë kemi këtu brënda, apo harove. Ja nesër do dalim. Pas nesër gjithashtu do shkojmë edhe ndojnë kabare. Eh? Ti gjo mua. Seriozishe? Po, po kur t'a them unë. Vetëm kujdes, të cilësh mirë me zonjën. Mirë. Qëfar të ti? Me zonjë? Po. Por e ti... Qfar për të lojtur më mërë? Jo, pëse? Po për deri sa tha që zonja i ka vdekur, do me thënë që i ka vdekur ati. Po, por tha edhe tjetërën që jeton si mbretresh. Petro, nesër ne do t'i bëjmë banjë. Kujtë asaj? Asaj. Unë s'lejmë vetë, do lejë atë. Të gjitha, të gjitha! Jo. Ata nuk logarisin asë dhe bëjnë orgji. Imagino, Petro. Jo, ti do ta çvesh. Ti do ta çvesh. Jo, mirë, unë do ta vesh. Ti do ta skumosh. Ndërsa unë do ta shplaj. Ti do ta parfumosh. Ndërsa unë pak.
Me kolloj tash! Nuk e laj unët. Si të laj në lagurishtane? Imaginosa. Po, kam frik. Morë vesh kam frik se do më betën të dora, shumë lagurisht do më betën. Petro, do jetë bukur, të lutë. A dhe që pyet. Po ke gjvante, pse nuk po vjen? Basa është duke fjetur. A për që një freskët, shumë për orgjit. Ajde. Bajqë. Ku e gjete? E kështë fshehur në do lapë. Po ja, po. Gjera misterioze ndodhin këtu. Ka kaq grah këtu brenda për orgjitë. Mi po më ka përshtypje që në banjo nuk kam parë në një parë në mbathje grash. Urdhëroni. Ishte e mirë banjo? Shumë e mirë. Dy herë u lava unë sot. Ishte e mrekullueshme ndihemi njerëz të tjerë. Presim njëri? Jo, as njëri. A do të thon s'presim as njëri? I pëlqejnë shakat. Së është as koha as vendi për shakara. Shkuptohet. Më falni. E ka mbushur një vit, apo... Nuk do të mbush kur një vit. Do me thënë, ne t'indezim një qiri, apo... Do t'indizni shumë qiri. A do me thënë, paska dit që paska vdekur. Qepe. Ma t'ju pyës diqka. Ku është gruaja juaj, apo... E mbanit fshetë. Për ju s'ka të fshetë. Saktë, saktë. Ngushullime tona. Ishte, do më thënë, është e vogël? E madhe. E bukur. Përëndesh e bukuris. Mishërimi së vërtetës. Drita. Fuqia. Jam i vetëmi që e ka njohër të vërtetën. Profeti. Shumë e bukur. A, Petro? Një minutë. Pa të pyës edhe diçka tjetër. Ku është ajo tani? Në varë? Qepe, Petro, qeco! Qërë qeco, më qërë qeco. E dhjën shtatore, ka rezikë të thotje, kam në dhomë në gjumë. A tjerë, të dhomë në gjumit. Po të djallë ba fshatër. Masë balko! Të lutë, Petro, Petro, qeco! Qërë qeco, qërë qeco, me dhjën shtatë bëjë në dhomë në gjumit. Thashë në qepe, së gjepo, më s'kime rakë se të tja tregojnë, në policika për në kuptoj, edhe mund të bësh shaka, po ne të dy çfarë duam këtu? Të lutem, se edhe ne kemi planet tona, kemi ëndrat tona, apo jo, Pablo? Prandaj, na thuaj, a ke grua? Dhe në qoftë se ke grua, ku është ajo? Është në dhomën e gjumit. E bukur dhe e vërtetë. Kuptoj, është drejta juaj që edhe të talleni, ne çkusur. Ma në të shumë thejë, apaj? Në thejë që do t'i bënim shëqëri. E thejë këshu? Kuj do t'i bëj shëqëri? Grua së vdekur? Po shumë! Dë gjoni këtu. Do t'i hidhni lule për sipër. Do t'i ndizni shumë qirin që të ndriçojnë bukurinë e saj. Dhe do të qani me nga shërim për shpëtimin tuaj. Kushe? Po! Ju! Pablo. Urdhëro. Pickoj, qik. Pickoj, pickoj. Po pickoj fort. Fort, fort. Në sa fuqishke, fort, fort, jo, aq fort, a idiot se bëllen. Më falj. Shikon, apoj. E shikoj. Kur e shikon? Cfar për të lutë e vikë. Ikim jashtë se po qëmatë. Petro, aman, aman, ku do ikim, Petro? Shikim jashtë se nuk duroj do të me, more veshë apajo, nuk duroj do të me. Nësim duke që kur trutë më ka vajtë në stomatë dhe po më pjasim. Dhe shë hajë.
Të thash dera që kyqur, thash dera ka ndrymë, po ku ta kuptosh ti? Po sa më sa kuptove ti? Po më dërisa ta thash! Dera në pashe dhe une, pastaj! Këtu të dua, e jo të më qura vitesh. Sot, a të zërgjumi në këtë natë ste të ses. Këti gjithë natën do rrisë gjuar, ka rrezik edhe të ulleri, mërëve shtulleri. A do me thënë edhe unë pastaj, a? Po të mbajti më le. Do bëjmë këtë e gjithë natë. Ti andej, unë këtej. Dhe nesër më gjesë, direkt për rrugë. Petro, po ku gjendemi? Petro, ku gjendemi? Se ke marrë vesh akoma, dhe këtë shkretirë. Në mes tyre gjerëprime. Këtu ke vetëm gjerëprime, mora vesh vetëm gjerëprime. E këtu në qëfarë gjuhë e flasik? As njerë s'kemi kuptuar, as sin, as pse. Flesi këtë gjune madhkuar, gjune start. Bajbë në të kurutë nova prerë të parë. Së mora vesh asë i fjallë. Edhe pyta gardianin, qëfar ka ndodhur, sot i gardianin? Nuk e mora vesh, më thamur. U të nove plerë. Sëpse dhe gjukaci. Flesi atë gjune. Gjune start. Vetëm kër e pash vete në të, në të skterë. Në të birus të qenë për të lagur. Aman, Petro, aman. Dhe që ty jenë shoqëriti. Ma për qenë, është bukur. Shtu. Hajde që. Po të më shikosh drejtë në sy. Afro. Ose të kam vënë dhe ty për të më vërarë mu. Ha? Shtu a marë. Shtu a marë. Ishtë më ndurje! Po funë e ku e dim, ha? Ku e dim në rrasë e thotë të vërtetën apo jo? Po dërri sa thotë që e ka t'ju brande? Po, po, ne nuk e kemi parë! Edhe pasaj ato që thotë a i për gruan e ti, mua më duke të njora, si kur i kemi lexuar në për ato treq gazeta që na jepnin aty brënda. Dhe që është të them, grua e tilë nuk ekziston. Unë nuk e di se shfarë mund t'jetë për grua, jo! Gjitha të... Nuk e di për mua këtu më vjen... Ervdek, Ertemian. Mua jo, ja, asë jo! Ashtë, atërë ngrim, ngrim këtë. Urdëra. Shkoti, do nëmëroj deri në 4, në qovë se nuk vjen, do bëthën që ke vdekur. Po ti ku të shkoshti? Këtu jam, mos ke frikë. Ikë shkëm, shpetë. Filom, një. Dy. Tre. Katër. E dëgjova. E dëgjova. Prandaj them Pablo, ti i kim një orën parë. Ti kërkojmë të nëjë aparat, e të shtukemi. Më dëgjova me vëmëndje. Nga 5.000, thua e se cilit. A thua? Do t'a bëj të kërcej me një këmpë. Po, si kur të mos t'i japë, ti nuk e ke kuptuar, a i është më i fort, nuk do t'i japë. Do t'na japë që që keme të. Të thash, do t'a bëj të kërcej si puci me një këmpë. Nga 10.000 do t'i tuash se cili, nga 10.000. Petro, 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 nuk mund t'i ikim. Jemi në kurdë, se marëm fundë dhe ndra tona, pjane tona, keni hymë, kom t'i hymë. Po, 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 diçka në mangë. Se mos të uash në i budalek, se do të varë me këmë për pjeto. Ullu. Shpet. Hajt. The se do t'ja tregonim qefin, ha? Po, thash. Atere, se kam frik të them, por shtëpia do t'jete jona. Vëzhe, vëzhe. Mesa duket, as jeri nuk di as gjë, as për të, do më thënë shtëpia do tjetë jona, e kuptoni, jona, e gjitha jona. Pastaj do regulojmë edhe kopshtin, do marim edhe një qenë, do jetojmë të lundër, pastaj. Petro, pastaj, Petro,
do marim dy gra, dy shumë të mira, jo se këto. Edhe pastaj do vëm para në bank, edhe do marim interesat javë për javë. Pastaj do vishemi me kravate, me kostum, e do tarim në rrugë, e do në thonë urtroni, zotri, a imaginonë po jo, zotri, neve. Edhe pastaj, ha, Petro, edhe pastaj ku i djetë? Bëjnë të një fmi, ti djallë edhe unë bajzë, ose unë djallë edhe ti bajzë. E kuptonë, Petro? Pastaj i martojnë bashkë, Petro. Djallin tënë me vajzën time, ose djallin ti me vajzën tënde, edhe bëjmë i krushë, Petro. Në të rëshëgohën. Falim djerit. Po me ajerin, qëto me ajerit? Me ajerin. Këton, po të pyës me ajerin, këton që do plasim aty për. Do plasim aty për. Të lutem, Petro. Përdaj, të lutem, dhjo me vëmëndje, Paolo, të lutem. Dhjo e Petro, ikë, ikëm një orën pa, gjemë në një punë. Po më ndjek apo jo, po t'i japë mundësin që t'punosh që mos ankohesh. Do t'i japë edhe një kopsh, do t'gje edhe një qenë, e pasaj du t'i thojmë të lutër. Aman, Petro, se kam frikë, kam frikë. Mori, punë, mos ki frikë, nuk e mua, të lutër. Në të qonë, të lutër, po të lutër. Mirë, ikim, japim robat e ti, a marim tonët, ikim e. Robat, asë qorapen nuk i japë ati. Tha që janë tonët, do t'i mbaj dërisa t'i bëjt cop, do ne mos e zjasim. Ti kërkojnë parate e ti më qëtësh. Betë me të but, se mund mos në japa zirë. Do në japë që keme të bile, do në këndoj dëndojnë këngëvaj. Gatë je! Ja, hajtë. Një sekundë, gatë. O Stabri! Fuaj, zotri! O zoti Stabri! Zoti Stabri! Më thirët? Po, ju thirëm. Deshëm të bisedonim të qka, unë dhe Pavle. Qfarë? T'jam themi, për mund t'ulli. S'kam mundësi, kam punë. Filoj. Fani, po nuk mundë e me më. Deshëm shumë, për. Nuk e di, një shtitje natën në ka përqyrë gjithmonë që kur kemi qënë të vejgjit. Do me thënë? Këmë të rrimë. Fanim derit shumë, në kini drejtuar shumë mirë. E që së mundemi, kemi dhe ne andra tona, plane tona, pasa kemi dhe shumë kërkesat tjera për punë, apo jo, Pablo? Kërkesa për punë? Sigur do. Po, shumë, se ne kërkojnë të gjithë neve! Qetë. Sigur që neve do të zgjithëm juve, pa tjetër, po. Tham po ikim shumë, ka dal nga dal. E, ku do të shkoni? Jashtë. Nuk ka jashtë për ju. Si, s'ka jashtë, nga e ditë? E ditë, i ditë të gjitha. Jam angjëllin mbrojtës që ka ardhur për t'ju qliruar. Faleminderit, ne jemi zojtë lirë, zotë Stabri. S'ka liri në gënjeshtër. Duhet të njini të vërtetën, të ishni dorë nga andra tuaja të rrebe, të qlirojni. Faleminderit, po. Ne nuk e duam atë lirin të ndë. Ska zgjedhje tjetër! Ashtu? Jo! Atërin që së kuptova drejt, ju mendoni se na kini në dorë. E t'jove Pavlo? Po. Ne t'kemi në dorë, zoti Stabri, prandaj zgjithë e merë o paratë është i urgentisht, ose direkt e në policivajt. Ashtu, e? Po. Mirë atëre, sa doni? E, sa duam. Sigurisht, gjëra të logjikshme. 300 apo... 3. 100, natyrisht. 200. Jo, unë ka shta, me gjitha të edhe 200. Petro, nga një për kokë, ha? Disi shmua në për. Ne kemi nga mëngjesit dhe rindarë që punojmë dhe për gjithë punët ka që marim. Jo, të mamë tarifa është tarifë. Prandaj, o paratë të shti, ose ndryshe vajta direkt e në polici. Mirë, atëherë unë do t'ju japë 1.000, se cilit, naturisht, dhe do t'ju japë 1.000 gjdo dit, ose më mirë le të themi 2.000, Petro. Ose 3.000, ose 5.000. Do me thëmë, ne sa do marim? Sa të tonë. Më falni,
Ku i gjetët parat ju? Jam i pasur, shumë i pasur, po thuaj mbret. Deri unë i math. O, Petro, Petro, më fol. Ju pëlqen shtëpia? Po, në palati vërtet. Dhe që sot, ajo është edhe juaj. Ashtu? A, Petro, do më duhet të reguloj kopsin. Do të bëj paraj së vërtet të bëj. Do shta më bo. Në regull, nuk prish pun. Do me thënë shtëpia dhe të gjitha. Të gjitha! Atere? Ha, Petro. Po ju lë për pak vetëm. Dhe kur ta vendosni, më frisni, ha? Po, mos u largoni. Petro, e dëgjove? Petro, e dëgjove apo jo? Petro. Petro. Të lutem, më fol. Petro, e dëgjove? S'ka më burg. S'ka më burg. S'ka më kurthe, s'ka më ndysh. Petro, e dëgjove? E dëgjove apo jo? Petro, të lutem, më fol. Petro, nga se ka frik? Petro, të lutem, nga se ke frik? Do të më shkruajnë edhe kontratën, do të detyrojnë që t'je gjithka e lishme, e kupton, e lishme! Dhe të pastaj, të gjitha do të marim fund, të gjitha, o Zotë, do të marim fund, kaq pa pritur të gjitha. A Petro, i kujton herët e tjera, a? Kur të thosha që doja të bëhesha pilot, doja të shkoja në hanë. A Petro, të kujtuar? Petro, të kujtohet kur më piset për pleqërin të ndë, që dojë të bëshe njëri matë, njëri nderuar, Petro, tani po! Ke ditur gjithmon të thuash njerëzve kishin e shumë kishin, tani po, tani do bëshe njëri matë, njëri nderuar. Petro, të kujtohet histori tona, Qerosi, Tamakosi, Petro, të lutem, të kujtohet? Petro, më folë, Petro, më folë, Petro, kemi qenë gjithmon, Mishtë mirë, jemi mbështetër të njëri tjetëri, të lutëm, Petro, më fornë! Petro, të lutëm, më fornë! Shumë! Talem kështu si që është. Pse? Se do të plëcasim nga ba. Mos ke frikë se hynajri nga gjitha anët. Nga hynajri? Nga të gjitha anët hynajri. Gjove më brama po jo, bërtit i prapaj. E dy gjova, nuk jam shurë. Kuj ti fletë, qëfar të? Shtë doja i thotë, shë andra me sy hapë. A, andra o thotë. E di që më kujton kë? Asë që duhet të di farë. Këj më kujton një shok që kam patur në ushtri, që në mes të ditës më theshe, Pavlo, qëfar është ashtë i natë apo ditë? Dhe i vetë thoshtë e është natë. Dhe o zotë, të kuconjët i theshe ati jo është ditë, të groposte të gjallë, të fuste brënda me fjalë, sa dilnje, hynje pra. Që më ndurira? Thash mos e lvizje pëngjerët. Uftatë! Më po përqas ti tua shtot. Po bëllë, pra bëllë, bëllë! Edhe ta them hapur, i vetëmi misterë këtu brënda i e ti. Po. I ke të gjitha nuk të mungon asgjë edhe vazhdojnë akoma me ankesa. A e shikon që fa roba të bukura ke veshur, duke si aristokrat mor. Dërsa ti e i që ke qenë? Unë mirë jam, shumë mirë. Këto, i shikon këto, ha? I shikon këto? Shikoj, shikoj. Paske shumë. Shumë kam, sa të dua unë kam. Që ka i pasur ti? Po, shumë i pasur, jam mbret. O, po. Ty të kemi mbret në të shumë? Po. Po, sa ke këshu? Shumë kam.
Shumë? Sa dua unë. Po mjep dhe mua një. A si karcine? Po pse kështu? Se kështu? Nuk dua t'i jap. I dua për vete. Oh. Po, i dua për vete. Po mjep një vetë. Një. Vetëm një. Hale, vis, një. Një, thash. O e dashëra ime, një mishë. Ja mirë. Këtë dëshëroj dhe për ty. Ti eshe shëndosh. Dhe e mbajtë. E dashëra ime, një mishë. Po ma hapë kokën. Po ma hapë kokën si me tryhen. Po ma hapë. Dashëra ime, një mishë. Ngjyra e syve të tu. Po më fut në ferë. Përndaj mos u largo as një minutë, more vesh. Sepse unë të dashuroj si çmendur. Si çmendur. Mos u largo se nuk e di se çfarë mund të bëj. Edhe mund të të vras. Petro. Edhe mund të të gëlltis. Petro. Edhe mund të të ha. Petro. Të ha. U çmendem. Dio. Mirë të të bëj. Në fillim thua që e dashuron, pastaj e hap. Ti e vrasësh më. Jep dhe një tjetër shpejt. U çmendem. Falë, këtu që në këni Zoti Sabri, si u falë. Zoti Sabri, keni koqë i e një këtu? Sa po erdhë. Në falë, nuk ju vumre të përkushtuar në punë. Ju përqenj? Juve duhet ju përqenj. Dhe jo vetëm kaqë. Duhet edhe të ndjeni, apo jo? Po, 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 e ndjejmë, Më thoni, e patë? Po, po. Shumë e bukur, si princeshë. Si kukull, thuaj. Nuk është as kukull, as princesh. Është perëndesh! Dhe të gjithë duhet të ulen para saj. Pikërisht këtë po diskutonim. Fani, gruaja juaj ishte? Apo nëna juaj? Ha? Jo, si do qoftë ne e qam me gjithë zemër, me lotë shpirti e qam. Qani me sytë tuaj. Duhet jetoni vetëm për të, dhe atë të besoni. Jo, në këtë po bëjmë. Sigurisht këtë po bëjmë. Shiko, në qofë se keni ndonjë nevojë për ta jetuar më mirë. Për një radio. Pse një qenë për mua, ka mësi? Shumë bukur. O ju a përsërisë edhe njerë. Duhet ta admironi me gjithë shpirt. Dhe në qofë se nuk mundeni ta admironi, urrejeni! Por vërteta ma! Pavlo, këtë gjuar në njerë për në një sfinx. Qëpar? Sfinx, sfinx. A ishtë dora vetë unë këpus kokën. A more vesh në një kënë gata këta. Po ku ta di unë? A i thotë ta shurojmë, pasaj ta kemi frikë, po ma? Po që mund ta urej, e kuptove? E pra qishtë kjo? Kudo? Dhe gjithë një të njëjtë tjë. Po shdo me thëmë kjo? Kjo do të thotë që këtu ka vetëm qërpëri. Mërëvesh, vetëm qërpëri, të paljarë, vetëm këlliria këtu. Të trashë nga tru. Pa të kujtojnë, Pavlo, ato drejtorë që kemi patu në burkë. Pa të kujtojnë, sërë të theshin që të më praktisni, se gjoja jam armiku ju që kam tashur të të mrasë, ku dion se qëfar tjetër. Edhe unë që ndo njeri besoja rita shti, i qërë. Tashti jemi për mrekullit të Zotit. Po, tani jemi si dy të merë. Po pse më, qëfar ke, qëfar të shqetson? Në fundit do të ndodhë ajo që ka duhet të ndodhë, do të dashurojmë, po sa kemi dashuruar aqe, ka që do dashurojmë edhe këta? Pablo, më litë mandi. Ato që kemi dashuruar ka qenë të gjallë. Ato ka qenë të lëvishme, ka qenë me nazë, lozonjarë. Ato vetëm pak t'i prekni, mora vesh vetëm pak t'i prekni dhe vetë rënqetë i mishi. Kurse këtë gërdalën e këti, vetëm pak të shosh. E të ngrien, qimet e kokës për pjet, një lojsh? Të gjitha nga lëndhjesh një ide. O, Zot, ti e jaftë të dashurosh edhe Drakulën. Po pse mos do unë basim gjë?
pasaj mos harro se të gjitha këto shtëpia do të jetë jona, e kupton, e jona. Çfar, kujton ti se do ri këtu për gjithë jetën? Kurrën e kurrës. Do hash, do pish, do jesh i qetë, do rrosh 100 vjet. Ai po. Ai mund të jetojë edhe 1000 vjet. Për dhe më të gjohë, mu them ti marim parat e ti, ki murë që ti shtë lutë. Po para, do t'i bëjmë rushe kumullë, brënda ditës, ndërsa kjo qëci, kjo pushim nuk do këtë funda si njerë. E pra, unë po t'a them, nuk reagon, edhe do t'a dashuraj, po si shmëndu! Që unë, unë do t'a urej, si shmëndu! E mirë, kujdesi, se më grise! O zotë, në mori për dado dhe, në ka thëndisi, Prifteri. Hajde, rregullou, kriju. E po të mja pasyrë që të kriju. Nuk në duhet pasyra. E kam arruar surati si. Po nuk është se ke humbur ndonjë gjë të madhe. E në fakt të gjithë shëmtuar të kështu flasin. Edhe ti je serioz në punë. O, Petro. Çfarë ke, mor, çfarë ke, çfarë ke? Ç'të shqetson? Ai na tha. Do i jap kaq pranoni dhe ne pranuam. Lishëm që të qëndronim. A i na i dha, bire se dhe më tepër. Qëfar prisje ti? Ha? Qëfar prisje ti? Kur më vuri tufër me lune për para, qëfar? Qëfar ti thosha? Jo ti thosha? Kur ndenje, di që kam djeve. Lep, pler! Mas falko, mar, mas falko. Mas falko se është më katë nga zoti. Edhe ti e serios në pun. Sido mos herë në fundit kur bërtiti, kam frikë se mos do të përzërin do i një. Mund të kuptoj që shtiremi! Mu prish gjitha, mu prish. Po thua e qfar po bërë. Rije, qanë! Kushon? Aj të qaj? Aj. Po nuk dijej, mora vesh, nuk dijej të qaj. Pikrish, kjo gjerë nuk më përqet të kaj. Ja, ta përqesh! Pa shu ta përqej, lo thua e pra më thua e thua e qfar po bërë, qfar po bërë, ku është? Pes po vjen? Nuk e di. Nuk e di, qfar di ti, as jezi ti? Dhe nuk më intereson. As ti intereson, kur do t'vi atere? Do t'vi. O zot. Ngajka, to, ngajka mengët, ngajka gjepat, ngajka, ngajka! Nuk ka asgjë, është rrasë, edhe nishtë të kështu! Po do më kutosh, po kur të vdesa si a i qeni ytë në mes të rrugës, atër do më kutosh! Shiko, Pablo, atë qeni ti mose zëllëgoj, mërë venshë sa i skapër të vdekur, kur? Kur? Akrobati i Petros, basketbolisti i Petros! Shpëtoje, o Zot. Shpëtoje, o Zot. Shhh! Qike? Hajde këtu poste. Hajde se po shkojnë i të qa. Petro, ikë që andeshe bëftot. Hajde, lutëm, të lutëm, hajde. Hajde marrë shpakaj. Po ikë që është dimër të doftohesh. Pes, më duke që ka në Shqipëria, shë andje e në tokë, së lutëm. A, që duha ta di farë. Lutëm, e shikon apo jo. Se gëltita vetëm dy lugaj. Vetëm dy luk, edhe sigur kam gran 100 konserva. Ja, për një muaj nuk do hash as i gjë. Aj që më keqët, ty të të shotë të vdesish nga skorbut. Më thuaj pra, pëse s'po vjen, ha? Pëse s'po vjen? Mos kime rak, se do t'vi. A shu, po mund të vënohet? Do t'vi! Po ku ka bajtu, në kabare? E drejtë e ti. A, është e drejtë e ti, e? Po. Aha. Edhe unë nuk punoj, edhe le të vi e të më kërkoj logari, zotri e ti, nuk punoj. E po mire, edhe unë nuk do thema si fjallë. Zot, si nuk e kupton që ne mund të vdesim nga qastin qast. Pse? Po sepse do vi e i qast. Do vi dhe nuk do të marim veshkur. Thuaj, sa kohë ka që nuk është këtu? Pa posho, pak më para nuk po luanim? Sa pak? Një orë, dy, e shumë të atje. Shru pa me ndohë, mos ka qëmë parë dje. E? Mos ka qëmë vjetë. Sa ko kemi që flemë? Mos në plasë këtu brënda, në ka përma gji, edhe nuk se di, kemi ndo shta vite, vite dhe edhe shekuj që rinë këtu brënda? Ti, zmadhoj. A shu, i zmadhoj, e?
Më thuaj pra ku është, pse nuk po vjen? Pse nuk po vjen? Po ti kujton se ai do iki pa të vdekurën. Çfarë të bëj atë, Pablo? Çfarë të bëj? Ai ka gjetur të re, ka gjetur të freskët, çfarë? Çfarë të duket shaka, të duket talli ty? Jo, nuk ka mundsi. O Zot. Ti nesër dëgjo. Do të shikosh edhe djalin atë. Ora vesh, edhe djalin e do thuash nuk ka mundsi. Me ty nuk flitet. As flitet. Më thuaj pra, ajo der aty, pse është e mbyllur? Ha? Dera është e mbyllur, edhe zonja është brënda. Kështu që aji kudo që tjetë do të kthehet. Por ri. Ri mor të pish një cigare rehat. Për fundja që duham atë, për zhun, nuk jemi mirë në të dy. Ha, qëfar ke, qëfar të shqetson? Do më thuaj diçka. Së tash më lindi kjo gjë. Po të më thuash tamam. A mendoj që do kthehet më njërë? E mendoj si kur ti ndodhë diçka rrugës, për shumë. Nuk e di, po ta vjedhin kusarët. A po ti bjerë në një tjegull kokës. A po ta shtyp në një makinë. A po iqë kthejt pa pritur. Ti pushoj zemra të vdesë. Dhe ne që rinë presim këtu, dhe aji është shtrirë atje. Për jashtë, nërsa ne presim që të hapë derën. Ka mund si të më thua qëfar do ndodhë. Atëhere ne do të hapim derën, po? Edhe do të gjejmë aty të shtrirë, jashtë derën. Po si do të marim veshën? Do të presim. Sa do të presim? Shumë do të presim. Shtu? Dhe ti shumë. Po sinqerisht të them. Shumë shtrejnë do më paguash këte që më ke parë. Ashtu? Po! Sa do? Ha? Sa do? Lerë. Të gjitha, Petro! Të gjitha! Petro! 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 Të gjitha! Petro! Muare me që vajo! Petro! Gorju! Gorju, nërgoju, më them se do iki! Nuk do të vras! Nuk do të vras! Asi në vizje më zve! Ti do të... Petro! Petro! Të lutem, Petro! Petro! Dërgoj qëndër! Petro! Dërgoj se nuk dërën do të asë një qasë! Petro, bosh, bosh, bosh! Petro, bosh! Kushe bërë i gjithë këtë zhurëmë? Petro! Kushe shqeu derën? Petro! Se? Donte të... Nuk po të pyes ty. Pse e hape derë? E hapa se desha të dilnje. E ku do të shkoj? Gjithë këtë kohë, nuk ke parë asgjë? S'ke besuar asgjë? E vërteta, as që të preku? Çfarë të vërteta po fletë? Ha? Deri palavrat. Zoti Stavro, ajo është e vdeku, nuk e shikon? Është e pavdekshme. Është plot me krimë. Usho! Petro, qëco! Venerati, për që farë në morët? Por bu të lejnë? Ha? Këtove se do të besonim? Në the që është ere? Në the që është e bukur? Dhe në pjase këtu brënda një gërdalë. Një gërdalë pa vërë, një mi vjeqare. Është ere. Ato është koshitja në i tjetë. Është e bukur! Si dordonesës! Si dordonesës! E dëgjon, Pablo? Sot është ere, është e bukur. Tregojnë që për qeshëra tona, e të lutëm, tregojnë për shaka tona. Pavli, më thuaj, është e bukur apo jo? Haj, Pablo. Pavli? Fol, Pablo. E, pra, fol! Thuaj që është një plak, një gërdal, pavem, thuaj! Po, është... Bravo! Bravo! Pablo, blisë ma dhe po thua kënjeshtra, Pablo. Pavli thot të vërtetën. Pavli shpëtoj, si çdo shpëtojnë dhe të tjerët, që do të vinë nesër. Vërtet? Po, Pavli, do t'ju sjellë shok, besnik, gra. Petro! Pablo, mos e dëgjo se është kurth, Pavli. Po shtëpia? E jotja, Pavli, të gjitha të mirat e kësaj bote janë të tuat. Mos e dëgjo, Pavlo, se janë gënjeshtra, është vrasës! Pusho, pusho, pusho! Ti je vrasës dhe manjak! Nesër mund të vrasësh edhe Pavlin! Do të vrasë, more vesh! Më vrit!
por pas pak do të varin edhe ty. E shikon, Pavli, se ka përgjë vrasjen. Pa pritur mund të të vras edhe ty, Pavli! Kurë, kurës! Të lutem, Pavli, hajde këtu. Je vllai im, Pavli, të lutem. Je i mirë, mërë, Pavli. Ja vlen, do të t'i falë të gjitha. Do t'i jafë lumëturin. Hiq dorë për gjithmonë një herë nga ngjeshrat. Ja kjo është për amor fund, ik po tem. E të gjonë, do vdesës si a i nga uria. Dhe të unë do vdes në ajer, do vdes i lirë. Kujtes, Pavli, është qështje jete ose vdekje. Pavli, mos e zito një, po të këtë vite. Do të vari, do të vrasi, do të gështoj në mur. Ajde se është kurë, Pavlo. Pavli, shtëpia, shtëpia, është jotja, Pavli, shtëpia. Gotite, gotite. Të kujtohet, kur më përse për pleqerin të ndë? Ha? Që të e të beshe njeri i madhë. Njeri i ndëruar. Tani po, tani e njeri i madhë. Njeri i ndëruar. Të kujtohet një histori tonë? Qerozi, Tamakozi. A Petro? Petro pa folë. Petro të lutem. Mos ik, mos më lër, Petro, të lutem, mos më lër. Mos më lër, Petro. Mos, Petro! Bravo, Pavli! Bravo! Fitore! Fitore! Mos qarë! Nesër do të vi dhe grua e jote. Do të bëni fëmi, shumë fëmi. Dhe fëmi tuaj do të bëjnë fëmi të tjerë. Dhe kështu me radhë për vite e vite të tëra.